Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Pastron mëlqin nga indyra dhe dhjami, kjo është pia që bën mrekulli. Disa nga gjërat më të zakonshme të cilat dëmtojnë mëlqin janë aditivet e ushqimit, stresit, toksinat e mjedisit, dieta e varë për e të tjerë. Kjo është arstueja e rëndësishme që të detoksifikoni mëlqin që do javë, nëse mëlqia nuk funksionon si që duhet, atëherë kjo ndikon negativisht edhe në organet të tjera të trupit. Ja piet naturale të cilat do t'ju ndihmojnë që të kuroni dhe të pastroni mëlqin, përbërsi që do t'ju duhen janë. Një panxar, tre karota, një kastravec, gjusmë limoni, një molë jeshile. Futinit që të gjithë për bërstit në blender dhe për zdjeni në shpejtësi maksimale. Kjo pje natural është e pasur me vitaminë C, A dhe fibra dietike të cilat janë mjaftë të mira dhe të nevojshme për largimin e toksinave nga trupi. Pini një ose dy gota të këti lëngu gjdo ditë për një javë. Për bërësit e pjesë të dytë, ju duhet një fil gjanë qaj e shilë, lëngu i një gjusë më kokre limoni, një banane, një copë gjengefil. Antioxidantët e fuqishëm të qaj të shilë veprojnë bashkë me elementët antioxidant të limonit dhe ndihmojnë, në pastrimin e trupin nga toksinat. Ajo përthithet më mirë kur ka prani të vitaminës C dhe të kaliumit që gjendet në banane dhe limon. Për bërstit, përzdjeni së bashku në blender dhe pjeni lëngu në gjdo dit në mëngjes esëll. Vashdojeni këtë trajtim për një javë, për bërstit e kësaj pje do t'ju ndihmojnë, të detoksifikoni mëlqin, të pastroni, zorë dhe të parandaloni formimin e gurëve në tëmë. Pia naturale që pastron mëlqin e dhja mosur. Mëlqia është një nga organet më të rëndësishme në trupin e njëriut, pas si ja ajo bën të mundur eliminimin e të gjitha toksinave apo mbeturinave të tjera të dëmshme për organizmin dhe primin saj luan një rol të madh në shëndetin e të gjithë trupit dhe kur mëlqia është në gjëndit të keqe, munde që të funksionoi si që duhet dhe një kohës të këtu do të gjeni një recetë naturalë që largon dhe detoksifikon mëlqin. Për bërsi që do t'ju duhen janë 250 gr. lakër e freskët jeshile, një coprojnë gjengjefil, 25 gram selino, 10 gram nenegjik, 250 gram darda, një limon, 500 ml ruj. Pritën e dardat, lakrën, selinon dhe gjengjefilin në copa të vogla, vendosën i ato në blender, së bashku me një gotë uj dhe lëreni të përzdihen mirë së bashku në shpejtësi në maksimale. Pastaj, shton një pjesën tjetër të ujtë dhe lëngu në limonit, për zjeni sërishë dhe pini një gotë me lëngë të freskët në mëngjes dhe në mbrëmje. Ideale për pastrimin e mëlqis, largoni të gjitha toksinat me këtë pije. Të gjithë e dim që mëlqia është një nga organet më të rëndësishme, për detoksifikimin dhe pastrimin e trupit ton. Ajo pastron trupin nga toksinat dhe kur nuk funksionon si që duhet, substancat e dëmshme grumbullohen në trup. Pra ndaj është shumë rëndëstishme që të pastrojmë trupin ton dhe të japim mëlqis detoksifikimin i cili është i nevojshëm për shëndetin dhe për jetë Kjo pje me majdanos dhe cila pastron mëlqin, mund ta bërë një lehtës tishtë të vetë në shtopi dhe do të ndihmoj të largon një atë që është e pa nevojshme dhe e keqe për shëndetin tuaj. Për bërësi që do të duen janë 3 lukë majdanos organik, një dyta kastravec organik, një dyta mjalt, limoni qëruar me fara dhe një dyta banane. Përgatitja, hideni të gjithë përbërësit në blender dhe përzjeni, dheri sa të fitoni një përzjerje unike. Nëse dëshironi që pia të jetë më e holë, mund të shtoni uj, kokosi ose qumësht kokosi dhe bajame. Majdanozi është një diuretik natural, një bim plot vitamina dhe minerale që përdoret në mjekësim populore prej shekuj në kombinim me përbërstit e tjerë të listuar në këtë pje, majdanozdi mund të jetë një ndimës të madhë për pastrimin e mëlqis, provon recetën, pje një ato në mëngjes me stomakun boshë dhe shioni përfitimet. fitimet. Mëlqia është organi më i rëndëstishëm në trupin e njëriut, ajo luan shumë role thelbësore në organizëm si për shëmbullë, pastrimi i gjakut, luftimi i infekcioneve të ndryshme që mëlqia mund të mbaj. Mëlqia është organi vetëm në trupi cili në ras dëmtimi mund të rikuperoj vetëm, por ajo kanë nevoj që të pastrojë të regullisht. Këtu dhe të mësoni disa recetat të cilat të pastrojnë mëlqin të uaj në mënyrë naturale. Qaj i lëkurave të limonit Lëkurat e limonit janë të pasura me vitamin C dhe shumë antioksidant. Për këtë qaj ju nevojiten lëkurat e një limoni, 250 ml uj dhe një luk gjelle me mjalt. Pastroni mirë me pak uj dhe pak sot buke lëkurat e limonit. Zdje një dhe më pas hithin i dhe një brënda lëkurat e limonit mbulojë një qajnikun dhe më pas lërë një atë në zjarë dhe lërë një lëkurën të qliroj substancat mirë bërse për 10 minuta. Kulojni dhe mbërsojni qajnë me mjaltë. Ky qaj duhet pyrë 30 minuta për para gjumit dhe qdo dit për 3 javë me radhë. Qaj me gjengjefile dhe limon. Si pas të dhënave, gjengjefili dhe limoni për mirësojnë tretjenë luftojnë inflamacionin dhe pastrojnë mëlqin dhe tëmthin. Për këtë qaj ju nevojiten, një luk qaj me gjengjefil pluhur 250 ml uj dhe lëngu një gjusë më limoni. Zdje një gjengjefilin pluhur në uj për 2 deri në 3 minuta, më pas lëre në uj për 10 minuta të tjera, kulloj dhe shtoni lëngu në limonit. Ky çaj duhet pir 40 minuta përpara gjumit për 2 ose 3 javë me radh. Çaj i mentes. Mentoli, kjo bim përmirëson tretjen dhe metabolizmin. Ai kontribon në eliminimin e toksinave nga or organizmi dhe mëlçia. Për përgatitjen e çajit ju nevojiten 1 lugë gjelë me gjethë e mente 250 ml, uj dhe gjus më luk gjele me lëng limoni. Zdjeni mente në uj, lëreni për 10 minuta dhe më pas kulojni. Si pas dëshirës mund të shtoni edhe lëngu në limonit. Ky qaj duhet pyrë 20 minuta për para gjumit për 3 javë me ratë. Qaj ka kamomili. kamomili është shumë i pasur me antioksidant të cilët ndihmojnë. Në filtrimin e toksinave nga gjaku, për këtë ju nevojitet një lukë gjelle me lule kamomili dhe 250 ml ujë, zjeni kamomilin për 5 minuta dhe më pas lëreni me një anë për 10 minuta të tjera. Kullojni dhe pjeni për paras të të shtrini për të fjetur, nëse dëshironi mund të ambërsoni me mjaltë, nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu, të bë një like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë, që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!